Jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës dhe do të flasim pikërisht për turizmin. Jam në studio me Fjural Batizdarin nga Departamenti i Turizmit në Partinë Demokratike. Përshëndetje, faleminderit që jeni në studion e RTS 24 për të folur për turizmin së bashku, ndërkohë që Shqipëria vjen të promovohet edhe këtë vit si një destinacion turistik, ndërkohë që dhe shifrat nga qeveria flasin për një rritje të turistëve këtë vit në Shqipëri. Ndërkohë që pikpyetje janë ngritur nga opozita dhe Departamenti i Turizmit të Partinë Demokratike, pse e quajnë Partia Demokratike propagandë të qeverisë. Po shiko Gjilda, Partia Demokratike mbështet çdo përpjekjen drejtim për të rritur një turizëm të qëndrushëm dhe që të ketë një stabilitet në këtë sektor pa diskutim, por duke patur parasysh edhe çfarë ndodhi me censusin e këtij viti, pra që qeveria në një moment caktuar nuk e bëri publike për publikun, për njerëzit, aksesimin për të parë se sa do të ishte censusi, e bllokoi për një farë periudhë kohore, disa muaj. Ndodhi që kur erdhën me shifra, ishte pak për ekspertët e Partisë Demokratike, por jo vetëm për ekspertët tanë, ishin shifra të diskutueshme. Çfarë ndodh me rritjen e turizmit? Rritja e turizmit nuk është vetëm që ka ndodhur një rritje në turizmin shqiptar, por kjo ka ndodhur në turizmin europian. Çfarë do të thotë? Në vitin 2023, turistët europian kanë vërshuar, turistët kanë vërshuar në Europë me një shifër që ka qenë sipas Bashkimit Evropian 450 milion turist për vitin 2023, gjë që është një shifër që ka arritur shifrën para pandemisë. Për vitin 2024, ekspertët thonë që turistët në Europë do të jenë rreth 500 milion, që këto janë të ndarë në për shtetet ndryshme si Italia që mund të jetë tek shifra 50 milion, Franca do të ketë shifrat më të mëdha të turizmit që janë ke 80 milion, Spanja ke 70 milion. Çfarë duhet bëj Shqipëria për këtë gjë? Shqipëria duhet ketë aftësinë që t'i thithi turistët që do të shkojnë në këto destinacione, sepse përpara kemi konkurrent shumë me një industri të turizmit shumë të zhvilluar në krahasim me tonën. Pra kanë një kulturë turizmi që ndër vite e kanë rritur, e kanë konsoliduar. Pra vjen Shqipëria që si do t'ja marri turistët këtyre vendeve apo dhe vendeve fqinje si Kroacia, Greqia, pse do të vinë ata këtu? Çfarë ndodhi? Kryeministri në fillim të vitit raportoi dhe tha që do të ketë turist 30% më shumë se vitin e kaluar. Dhe çfarë ndodhi me bizneset apo njësitë e administrimit kryesisht në jug, por ka ndodhur në një pjesë të gjerë të Shqipërisë? Rritën çmimet. Rritën çmimet sepse mendonin që do të kishte vërshim pushuesish, por pushuesit që kanë ardhur dhe vitin e kaluar në Shqipëri kanë qenë përgjithsisht pushues me low cost budget, pra. Dhe kur erdhen këta pushues në Shqipëri me low cost budget dhe pan që Shqipëria ishte një destinacion i turizmit elitar, pra i shtrenjtë, sepse mos e mohojmë që çmimet kanë qenë shumë të larta në pjesën e jugut, turistët ikën, sepse është ajo, në qëse 4 turistë të kënaqur vinë, në qëse janë të kënaqur, rradhës së kaluar do të vinë 8 turistë, nëse nuk janë të kënaqur, do të vinë 0. Dhe kjo ndodhi dhe me turizmin shqiptar, pra u mbajt në një via bregdetare, u mbajt vi elitare. Dhe një turist i huaj do të thotë këtë, pse do të vinë unë në Shqipëri, të bëj turizëm elitar, pra me ato të shmime, kur unë mund të shkoj fare thjesht në vijën bregdetare të Italisë, në vijën bregdetare të Francës, iki në Monako, shërbimi është ekselent dhe pse të provoj një shtet të ri që nuk kam akoma referenca se sa të aftë janë ata për këtë lloj turizmi. Dhe kjo ka ndodhur që shifrat në mendimin tim, kryeministri ka raportuar që vjet kanë qenë 10.1 milion turist kanë hyrë në Shqipëri, dhe si vjet do të jenë 30% më shumë. Pra në 2024 pritet që të ketë 30% më shumë turist në vendin shqiptar, që i bie të jetë rreth 13 milion, 14 milion. Kjo nuk është shifër e vërtetueshme sepse kemi një problem. Kryeministri thotë se gjatë gjithë kohës kanë ardhur turist. Tani duhet ta ndajmë këtë gjë.
turistët që kanë ardhur në vend, nga ana toksore, por edhe nga aeroporti, kanë qenë hyrjet, kanë qenë tranzit, pra nëse në aeroport kanë gjetur biletat lira për të kaluar në Shqipëri, tranziti, ai e bën si hyrje dhe shkon në një vend tjetër për të pushuar, kjo quhet hyrje, por a janë ato turist apo turist tranzicioni. E njëjta gjë edhe me pjesën toksore, nëse kanë kaluar në Shqipëri për të kaluar në Malzi apo në Kroaci, këto shifra ne nuk i kemi transparente. Dhe është edhe një gjë tjetër që do të theksoja unë, qeveria ka theksuar shpesh në fakt pjesën e informalitetit të turizmit, që do të thotë, pra, bizneset e resortet nuk kanë raportuar se sa hyrje sa turist do të ketë në për hotelet apo në resortet e tyre, dhe ka kohë që vazhdojnë për të, dhe më thënë, që mos jetë informal kjo pjesë. Tani, shtimi i shtrejterve që flitet dhe flitet gjërësisht nga qeveria, a janë këto si pasoj e regullimit të informalitetit, apo si pasoj e hyrjeve të daljeve të në aeroport apo në vit toksore? Nërko, në lëvizjet që kene patur në këtë sezon, apo edhe sezonin e kaluar turistik, çfarë kene prejtur për që Shqipëria të mos ketë vetëm një sezon turistik, por të ketë pse jo gjatë gjithë vitit turist? Shiko Gjilda, unë mendoj që turizmi është edhe kulturë, pa diskutim, duke patur parasysh që ne jemi kaluar në një periudhë tranzicioni të madhe ndër vite, nuk është e lehtë për ne shqiptarët që të kemi një turizëm kaq perfekt, por ka shumë problematika, çfarë kanë vënë re unë, janë çmimet e larta, shumë të larta, duhet një komunikim mes bizneseve, pra njësive të administrimit të këtyre bizneseve me qeverinë. Sa kemi pritshmëri, po pritshmëria duhet jetë faktike, jo pritshmëri se ne mendojmë që se në fakt është bërë, që është vërteta, është bërë një marketing shumë i mirë i Shqipërisë, por ka një problem, sepse marketingun që i është bërë Shqipërisë, është bërë për plazhet maniqme që ne i kemi pa diskutim, por vendet e lira. Plazhet i kemi të maniqme, por vendet nuk janë të lira. Më kupton, dhe prandaj ka qenë ky problem dhe në fakt kryeministri ka thënë para pak javësh bizneseve që të ulin çmimet që të vinë turistat. Pra, komunikimi mes këtyre dy administratave duhet patjetër që të ekzistojë. Problematika ka plot përveç çmimeve, pa diskutim është kanali ujrave të zeza që nuk duhet të derdhet në brigjet tona. Duhet ketë pa tjetër një impiant për punimin që të përpunohen dhe pastaj të ndodhi derdhja në det, sepse kemi marrë një blue flag, por atë blue flagun që e ka Franca, e ka dhe Italia, duhet ta mbajmë. Anijet kanë qenë një problem tjetër, në momentin që jahtet dhe anijet parkojnë, deti bëhet i pisët, pa diskutim, ka patur edhe gjurmë vajore, pra, si pasoj që ndotja ka qenë, ndotja në për plazhe duhet pa diskutim që duhet e rishikuar, ka problema pa fund, është pjesa e personelit që është... Cilat janë ato strategji që duhet të ndiqen për të pasur... Më falë? Cilat janë ato strategji që duhet të ndiqen për të pasur një turizëm elitar, po dhe një turizëm të shtuar? Në fakt, neve mund t'i kemi të dyja, pse jo, mund t'i kemi resorte apo vënde që mund t'jen elitare dhe edhe vënde që t'jen me budget me kosto pak më t'ullet, për momentin është absolutisht e vështirë që të ndodhi kjo gjë, sepse e para punës duhet trajnuar, duhet një personeli trajnuar, gjë që është thënë nga qeveria për të mbështetur shkolla profesionale në këtë drejtim, dhe nuk ka ndodhur, nuk është qelur qoftë edhe një shkollë në gjithë 10 apo 11 vitet e qeverisë, nuk është mbështetur asnjë shkollë profesionale që të trajnoj një ekip, që ky ekip i mirë trajnuar të di se çfarë të shërbej apo të bëj në, jo vetëm në jugun e Shqipërisë, por gjithandej turistët vinë me një X buxhet për të harxhuar, nëse personeli dhe
aktivitetet që janë në resort apo në qytete të ndryshme, din si do din si t'ja marrin që të shpenzojnë dhe më tepër. Ky është një personel i trajnuar që mungon në Shqipëri dhe që është edhe kjo pjesa që duhet merret pa diskutim qeveria me këtë pjesë. Ndërkohë që muajin e fundit është hapur edhe tuneli i Llogarasës dhe deri në fund të vitit pritet dhe hapja e aeroportit të Florës. Sa ka ndikuar dhe sa do të ndikojë kjo në turizëm, në opinionin tuaj? Shiko Gjilda, unë jam pa diskutim për investimet në infrastrukturë. Nuk po i hy pjesës që sa ka kushtuar tuneli i Llogarasës, se po flasim për turizmin sot, nuk po flasim për pjesën ekonomike të buxhetit shqiptar. Pa diskutim që është një lehtësi shumë për turistët, pa diskutim për banorët e zonës, për lehtësimin, për aksesimin në vendet e jugut. Pa diskutim që për mua është do të ndikoj tuneli i Llogarasës. Përsa i përket aeroportit të Vlorës, kemi një problem. Jam pa diskutim pro aeroportit, sepse do të vërshojnë turistët, do të jetë më e thjeshtë për ata që të shkojnë direkt në Bregdet, sepse neve kemi pjesa më e madhe e turizmit tonë është e destinuar për diell edhe det, kështu që pa diskutim që do të vërshoj një pjesë e turizmit, por lind një problem tjetër. Problemi është që lungomare, tani për tani me zi në Vlorë, me zi po i përballon turistët që janë në Shqipëri aktualisht, me zi po përballon qytetarët e vendit, pra të kalojnë nga një anë në anën tjetër. Çfarë do të ndodhë kur të vërshojnë turistët në aeroportin e Vlorës, çfarë do të ndodhë, si do ta përballoj lungomare, pra duhet gjetur një zgjidhje për këtë pjesë dhe qeveria duhet ta bëjë transparente këtë pjesë sepse është një problematikë shumë e madhe që do të jetë jo vetëm për turistët e huaj, por do të jetë edhe për ne dhe për banorët e vendit tonë. Ndërkohë që një vend të rëndësishëm ka zonë edhe turizmi malor, ndërkohë shumë kritika kanë ardhur nga Partia Demokratike dhe nga kryetari i Partisë Demokratike, i cili thotë se i takon më shumë investimet në këto zona. Po, kryetari në fakt i ka adresuar këto problematika. Është një problem shumë i madh se nuk ka investime në pjesën veriore të Shqipërisë. Çfarë ka ndodhur? Nëse ne kemi investime si tuneli Llogarasë, si bypassi në jugun e Shqipërisë apo dhe si aeroporti i Vlorës, në jug nuk ka patur investime të tilla. Është investimi i Thumanës, dakord, në rregull, po dhe aty ka probleme sepse nuk kanë bërë as nënkalime, as mbikalime, madje njerëzit e zonës, qytetarët e zonës janë ngritur në protestë sepse nuk kanë bërë nënkalime dhe mbikalime. Unë nuk arrita kuptoj se si një gjë kaq e thjeshtë nuk është studiuar për të qenë e pranishme dhe për të lehtësuar rrugën për të kaluar banorit, pra nga ana tjetër e rrugës duhet i bi shumë gjatë. Për postë të tjerave që kjo rrugë është bërë me pagesë, që është rreth 2700 lekë, mos gaboj, në vajtje 2700 lekë në ardhje, është pak e vështirë për ekonominë shqiptare. Ky lloj janë çmime të larta, nuk po them që të jetë pa kosto fare, por është çmim i lartë për një ekonomi kaq delikate sa që jemi. E njëjta gjë ka ndodhur me rrugën e Kuksit që është bërë me pagesë dhe kjo gjë nuk ndodh në pjesën tjetër të jugut. Pra, pse të ndodhin diskriminime të tilla? Dhe investimet duhen bërë në mënyrë proporcionale. Në fakt është bërë një investim nga fondi shqiptar i zhvillimit në mos gaboj, kur ka qeveria ka dhënë, po, kanë qenë 100 fshatra për të ndërtuar dhe në dinin time, pjesa më e madhe këtyre fshatrave ka shkuar në pjesën jugore të Shqipërisë, absolutisht shumë dakord për investime të tilla, por duhen në mënyrë proporcionale. Pra pse të ndodhin vetëm në Vuno, në Qeparo, në Bregdet, aty në fshatrat e Bregdetit, pse nuk ka ndodhur e njëjta gjë dhe në fshatrat e Veriut? Është mrizizana. Më duhet të ndërpres pak, do të shkojmë në konferencën e drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku. Ndërkohë që jemi në studio dhe po flasim për turizmin, jam në studio me Fjural Batizari nga Departamenti i Turizmit në Partinë Demokratike. Jemi rikthyer sërish së bashku, kemi prekur turizmin në zonat të caktuara si në jug dhe në zonat malore, por për të ardhur në kryeqytet ku le të themi që dhe Tiranës nuk i kanë munguar vizitorët e shumtë, por dhe për këtë jo pa kritika kanë ardhur nga forca politike që ju përfaqësoni, sidomos për punën e bërë nga kryebashkiaku.
Shiko Gjilda, është vërtet që nuk kanë munguar investimet në duke qënë se dhe Tirana zona më madhe elektorale që ne kemi. Janë bërë investime si që është bërë investimet tek piramida, tek stadiumi i Albania, apo tek kalaja toptanve. Dhe qëfar ka ndodhur, turistët janë dyndur në këto destinacione, duke lënë pjesën tjetër të Tiranës, se në fakt edhe Tirana ka pjesën e natës që ofron më tepër, por duke lënë në harres pjesën tjetër që është trashëgimia kulturore, që është një gjë shumë e rëndësishme për vendin. Unë jam lindur edhe rritur në Tiranë dhe për mua identiteti që ka Tirana nuk duhet zhveshur nga ajo, por fatkeqësisht me qëllgërvisht ose atë pallatet e larta që janë ndërtuar, që për mendimin tim nuk duhet të ndërtoheshin në qendër, po ndoshta pak më larg qendrës së Tiranës, duke zhvilluar dhe një zonë tjetër të kryeqytetit, por ka ndodhur kjo gjë. Unë jam kundra ndërtimeve masive që kanë ndodhur në vendin tonë. Një pjesë tjetër që është harruar janë pjesa natyrore, siç janë Mali i Dajtit, ka patur një për para disa vitesh një tip zhvillimi apo një investim në aty, por ka ndaluar dhe ka stopuar me kaq. Infrastruktura lë për dëshiruar, ka shumë kala rreth rrotull Tiranës dhe ato janë lënë në harres, por jo vetëm ato janë lënë në harres, por dhe nuk janë promovuar. Pra, ka një sër problematikash Tirana. Mos harrojmë edhe diçka, unë kam fakt një material, nuk e kam printuar këtu, përsa i përket ujit të qëlahemi. Shqipëria, si pas një raporti që ka bërë Bashkimi Evropian, të vitit 2020 dhe në 2023, Shqipëria është e fundit në listë nga cilësia e ujit. Pa nuk është turp që në 2024 ne akoma diskutojmë cilësinë e ujit. Pra, këto janë gjëra, këto janë masa që duhet të ishin marrë nga qeveria lokale dhe jo vetëm. Fjalba, a ka Partia Demokratike një strategji për turizmin, ndonëse nëse mund të përmendim dhe pikat më të rëndësishme të kësaj strategjie? Ne kemi hartuar një draft në fakt, që përveç një pjesë të vogël që unë thash këtu, drafti është akoma më i gjerë, është pjesa e pastrimit të ujrave detare, që është ndër fokusin tonë, por dhe zhvillimit të zonave të veriut dhe jo vetëm. Ka një material që unë do të, në momentin që do të bëhet publike, do vi personalisht vetë që ta shpjegoj, por duhet është një problem shumë i madh që ka ndodhur me turizmin dhe duhet dhënë fokus kësaj gjëje. Në momentin që do të jetë gati, do të vim që ta flasim bashkë. Për t'ju rikthyer edhe një herë zonave malore, sepse e ndërprem pak bisedën, sepse kishim një lidhje të drejtë për drejtë ku dhe kryetari i Partisë Demokratike ka thënë se duhet më shumë investime. Për t'ju rikthyer sërish kësaj pyetje, çfarë investime duhen në këto zona? Po, investime infrastrukturore, pa diskutim, fshatrat që pse jo mos ketë investime në fshatrat që edhe turistët të shkojnë dhe të shohin edhe identitetin dhe trashëgimin kulturore të fshatit apo të qytetit. Ka zona që janë pa ujë, është një problem shumë i madh, jo vetëm në Tiranë, edhe në Tiranë, jo shumë larg qendrës, ka probleme me ujin e pishët. Neve e dim tashmë që Shqipëria nuk furnizohet me ujë në gjatë gjithë ditës, por kemi me orare. Pra, uji është me orare edhe në zonat e veriut. Pra, në mëngjes, në drekë dhe në darkë, dhe pa diskutim që ato duhet kenë rezervat që të kenë ujë të pishëm. Pra, janë ca problematika që në këtë vit që jetojmë, që duam të aderojmë edhe në Bashkimin Evropian, nuk duhet absolutisht të jenë. Unë të falenderoj shumë për gjithë shka thatë në studion e Rrotës 24. Faleminderit për ftesën.